Shifra tragjike janë shënuar në 24 orët e fundit në vendin tonë, ku 17 qytetarë kanë humbur jetën nga koronavirusi. Ndërkohë janë regjistruar edhe 705 raste të tjera, duke çuar në 39.719 numrin e të infektuarve që nga fillimi i pandemisë, nga të cilët 839 kanë humbur jetën. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën apel qytetarëve të shmangin çdo lloj grumbullimi, të kufizojnë kontaktet dhe lëvizjet e panevojshme për të frenuar përhapjen e COVID-19. Ju rikujtojmë domosdoshmërinë për të respektuar rregullat e distancimit fizik, vendosjen e maskës në çdo ambient jashtë shtëpisë dhe kujdesin për higjienën. Ju informojmë për situatën COVID-19 në 24 orët e fundit në vend. Janë kryer 2186 testime në 24 orët e fundit, prej të cilave 356 testime janë kryer për arsye depistimi. Në 24 orët e fundit ka rezultuar pozitiv 705 qytetarë. Rastet pozitive të konfirmuara në 24 orët e fundit janë identifikuar në këto bashki: 386 raste në Tiranë, 43 në Gjirokastër, 28 në Korçë, 27 në Vlorë, 24 në Fier, 23 në Kruj, 21 raste në Shkodër, 20 në Berat, 18 raste në Librazh, 16 në Elbasan, 14 në Lushnjë, 10 në Kuçov, 8 në Kavaj, 7 raste në Kolonjë, 6 raste në Durrës, 5 raste në Devoll, Mirdit, Mat, Përmet, Tepelen, Peqin, Malsi e Madhe, 4 raste në Mallakastër, 3 raste në Lezhë, Has, Delvin, Gramsh, 2 raste në Dibër, 1 në Pogradec. Në 24 orët e fundit janë shëruar 528 qytetarë, duke çuar numrin e shëruarve 19912 që nga fillimi i epidemisë. Aktualisht në 4 spitalet COVID po trajtohen 484 pacientë, 38 në terapi intensive, 13 janë të intubuar. Me gjithë përpjekjet e mjekëve, në 24 orët e fundit kanë humbur jetën 17 qytetarë me SARS-CoV-2 pozitiv në spitalet COVID. 5 qytetar nga Durrësi, 4 nga Tirana, 2 nga Vlora, 1 nga Saranda, 1 qytetar nga Gjirokastra, 1 nga Fieri, 1 nga Kavaja, 1 qytetar nga Lezhë, 1 nga Cerriku. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale i shpreh ngushëllime familjarëve të ndjerëve. MSHMS u drejtohet qytetarëve të mos neglizhojnë kontaktin me mjekun e familjes për çdo shenjë të sëmundjes. Nëpërmjet linjës së gjelbër Fala 0800 2040 mund të lidheni me mjekun e familjes dhe të merrni informacionin e nevojshëm edhe për rimbursimin e barnave për COVID-19. Urgjenca kombëtare është 24/7 në shërbim. Telefononi 127 nëse dyshoni se jeni të prekur nga COVID-19 dhe për çdo urgjencë mjekësore.